Me një vlerë rekord prej 886 miliard lekësh, buxheti i shtetit për vitin 2026 parashikon më shumë fonde për paga, pensione dhe mbështetje sociale, por edhe për investime të reja në infrastrukturë, digitalizim dhe zhvillim njerëzor. Por, a është ky një buxhet zhvillimi apo më shumë një buxhet konsumator? Ka një tentativë vërtet për një rritje reale dhe po të shikojmë dhe shpërndarje në sektor të ndryshëm, ky është një buxhet i cili në fakt fokusohet më shumë tek pensionistët. Fokusi, siç u premtua edhe gjatë fushatës zgjedhore të 11 majit nga e majta, janë pensionet, ku në vend të bonusit do të ketë një rritje reale të tyre, si në zonat urbane ashtu dhe në ato rurale. Deri në vitin 2029 pritet që pensioni urban me vite të plota të arrijë në 40.000 lekë, ndërsa i rural në 18.000 lekë. Vërtet bujësia është një sektor, ndoshta sektori më i madh në vend, ne jemi një vend me një traditë bujësore, por ama alokimi i buxhetit bëhet dhe mbi bazën e produktivitetit. Duhet ta themi fatkeqësisht që nga ana e produktivitetit dhe nga ana e organizimit të brendshëm punës, bujësia jon është akoma shumë më mbrapa krahasuar edhe me vendet e rajonit dhe me vendet e Bashkimit Evropian. Qeveria ka disa prioritete për të përcaktuara. Sigurisht që arsimi dhe bujësia janë disa, ose me themi, pika relativisht të dobta për sa i përket mbështetjes buxhetore. Pjesa më e madhe e tortës shkon për shëndetësinë dhe infrastrukturën, ndërsa bujqësia që kontribon me gati 17% të prodhimit të brendshëm bruto do të marrë jo më shumë se 162 milionë euro. Përmirësim të mirëqenies ndoshta është diçka e madhe për të, por një lëvizje drejt përmirësimit padyshim. Ne fatkeqësisht jemi në fazat ku do duhet të luftojmë varfrinë. Diskutimet në komisione pritet të fillojnë së shpejti, ndërkohë që në parlament mund të kalojë nga mesi muajit nëntor për të miratuar përfundimisht në fillim të dhjetorit.